15.000 евро, дери 20.000 евро. Шкодні досим, а? По, шкодім. Kjo është liceni i Ohrit i cili kalon në zemër të shtetit të Strugës, qytet ky i cili në fakt ndodhet në pjesën veriore të Maqedonisë. Pikrisht ky qytet me një popullsi mjaft të madhe dhe me turist gjatë gjithë sezonës së verës, sjell një atmosferë të jashtëzakonshme. Mërgimtar nga vendet ndryshme janë ata me cilë do të arrim të bisedojmë, por edhe me qytetarët e cilët do të na tregojnë më shumë rreth Strugës. Edhe në Strug, simbole tona kombëtare, si dhe më gjatë për ju dhe zverës, nuk mungojnë asëse. Mirë se ju gjetëm Strug. Jeni nga Struga? Nga Struga, po. Jetoni këtu? Tu jetoj. Që sa vite jeni këtu në Strug, apo jeni lindë dhe jeni rritë këtu? Jemi të lindur për Shkupi, prej ardhën prej Shkupi, ka 20 vjetë jetojmë këtu. E pse pikrish Strugën? Qka ka të veçantë kë vend që ua ka marrë zemrën? Kë vend ka të veçantë shumë. Për shembol, Liqenin, Drinin e Zi, Gjelberin, është qiteti veçantë për Maqedonisë Veriut. Gjatë kësaj periudhe sigurisht ka edhe një numër të madh mergimtarëve që kanë ardhur në Strugë. Kanë ardhur mergimtar shumë, kanë ardhur si mjet, po kanë turista shumë. Çish jeni tu kaluar këtë sezon verore? Shumë mirë. Shumë mirë. Qyteti duket jetë gjithmonë i mbushur kështu. I mbushur është si zakonisht për vjet kështu ka pasur, po si mjet kanë ardhur edhe më shumë. Edhe më shumë. Unë e di se struganet din me bo dasma kështu shumë të mira dhe shumë të veçanta. Keni pas ndoj dasëm këtë sezon? Kemi pas. Si ka lu? Kemi pas shumë, shumë bukur. Shumë bukur. Gjoja investime bëni në dasma? Investime bëjmë, më të thonë, në realitetin 10.000, 15.000 euro, deri 20.000 euro. Shkojnë një dasëm, a? Po, shkojmë. Është tradit për me mbajt një dasëm në Strugë. Me sa di, dasmat shkojnë diri në 2 ditë në Strugë, a? Dasmat deri në 5 ditë shkojnë. Një javë shkojnë. Ashtu do të thotë adetë strugane, e kanë pasën gjithmonë në prapa të tëra ditë e vazhdojnë. Ju vreta pri mustaqeve që jeni shqiptarë. Falënderit. I keni mbajt gjithmonë kështu? Gjithmonë. Mu se prej ardhën e kam pi Kosove. Nga cili vend jeni, nga Kosovë? Nga Gjilani. Nga Gjilani. Nga Gjilani dhe do të të mustaqët gjithmonë e kemi pat tëra ditë, do me thonë dem baba dem. Dhe më shkon mendja legendari në Adem Jashari, më shkon e në paratarësi e imbaj, jam i veçan nga tjerët, në kuptan ajo, se nuk ka atë shumë tjerë që imbajnë kështu, mirë për ne e kemi një tradit edhe pi atë dheu tonë, pi Kosove. Po vizitojnë Kosovën shpesh, po shkojnë shpesh Kosovë? Shkojnë, vizitojmë, kemi migjallarët, kemi kushrinët, kemi familje, Prishtinë, kemi në fushë Kosovë. Dhe të një familja madhe që në kënë të shtu. Familja madhe shumë. Unë e përshpresoj që keni me kalu mirë dhe këtë sezon, faleminderit për kohën, edhe përshpresoj që edhe neve keni me na prit mirë, kështu që jeni të na prit për i filimit. Pa tjetër, dhe faleminderit se ne pi juve. Se kemë arë vetëm ju vizitu kështu pak, e me pas e është Struga në këtë sezon. Shumë buko dhe uroj shëndet, uroj të kaloni bukur, sima mirë. Mirë se ju gjetëm Strugë. Jeni nga Struga? Jo, prej Amerike. Prej Amerike, mirë për jeni shqiptarë të Strugës. Po, që sa vite jeni në Amerike? Kjo ka lidhje. Unë kom le atje. Dhe të vite, gëgja shumë vite jena atje. Ka 50 vjetë. 50 vjetë. Po. Si është jetë atje për ju? Mirë është, mirë. E vizitojnë një shpesh Strugën, vini shpesh? Po, gjdo vitë. Keni familjarë këtë në Strugë? Po, kemi. Tërgame ma mirë në Strugë anë Amerikë, për juve si mërgimtarë, se e di që është pak fështirë ndështë ta me nda, po si e shihni ju, ku e gjeni vetën më mirë? Këtu në Strugë është mirë, se kalojmë shumë mirë, ka vise ku me shku, ke plazha, ke drini. I keni gjitha këtu akër? Po, po. Edhe familjen e kemi këtu.
Por në Amerikë kemi vendosur, po. Jeni vendosur. Po mundeni me bë vizitë në strug kur po keni mundësi kështu e gjithë strugën apo delni jashtë strugës, e vizitoni edhe vende të tjera aktive? Dalim, po, shkojmë edhe Kahorit, e pi atje rrin baba. Edhe shkojmë edhe. Keni pyardhjen do të thotë priumrit. Po. Jeni gjithë familja atje apo jeni një pjesë edhe këtu në Amerikë jemi? Krejtje. Vllajën e këtu këtu, motrën. Po. Unë e di që në strug bëhen super dasma dhe bëhet super atmosfera. A keni këtë vit ndoj dasma ju kanë ftu ende? Neve kishim dasëm, po ishim në Itali, po e bëm për djalin. Po. A, do të ju keni martu djalin? Po. Me trashëgime. Faleminderit. Si shkoj? Ishte atmosferë, ishte mirë? Shumë atmosfera mirë, po. Pse pikrish në Itali? Se nuk e zgjodhet strugën. Djali do të më shkuandi. Po, me sa duket ju në strug, goxha, struganet, kështu po ju them, bëni goxha shpenzime për dasma, a? Po. Po. Kushtoj shumë, u bashkua, po. Ishte ndaj shifrave e lojë. Po. A jeni nga struga? Po, fshatin e një tjallë. Nga cili? Nga cili? Frëngova. Jetoni këtu që sa vite? Jo, nuk jetoj këtu. A, jeni mërgëmtor? Po. Nga cili vend jeni në mërgëm? Në Zvicër. Që sa vite jeni në Zvicër? 23 vjetë e gjysëm. Gëgja ku he gjatë, apo vini shpesh në strug? Po tash si pensioner vim. Si po kaloni në strug? Po si struga s'ka titë, si e thotë. Pse? Ka thënë edhe kryetari i komunës. Po pse, kreta kushtet i ka. Po pse s'po këtheheni pra në strug me qenë se i ka gjitha kushtet? Po i kemi familjen atje. Keni familjen atje. Qka e bënd veçantë strugën? Po struga si tëmë. Keq nuk është, po tjetë më mirë është edhe më mirë. Edhe më mirë, a? Se ja, kemi do puseta, si e thoni, qakte, ato bira, gropa, duhet të ndërtojnë dhe su kur ka mundësi, thëmë, jo në mes të verës të ndërtojnë dhe rëzohen, thyrën, këmbët, kratë. Në këtë periudh, kur jo mërgjimtar, tjeni gogja aktiv, si po kaljani? Gogja shumë qytetar, gogja shumë mërgjimtar? Gjithë një ambële mirë, mirë, po si e thash që jemi gjatë kohëndje dhe fëmit janë ande. Që që pjesa jetës me madhe ka qenë në Zvicër, sigurisht. Po, kur punojim, ati 11 muaj gati, një muaj këtu. Kurse ta shekunë. Gjitha pare t'i shpenzoni këtu, a? Po, pak ka shumë, po. Tregom, une kam dëgjum fakt se struganët din të bojnë dasma gogja të mëdhaja dhe gogja gjatë i bojnë atë dasma. Po. Si shkojnë kjo bërjut për juve, a keni dasma këtë sezon? Kemi shumë, nga 3 në ditë. Wow, 3 në ditë? Po jam më 403 kemi. Wow, si po ja dini me shku në gjithë. E, po, është problem, po dhe një do të lëshojmë, së mundet ndryshme. Sigurisht edhe në strug ka tradit të bëmënit të dosmës. Se atë janë ato traditat që i veqojnë do shta juve struganve nga të tjerët në bëmjen edhe një dosme, në realizimin një dosme. Po, traditat e përpashme nuk janë sotme, sot e standardin ndryshe, jetojnë ndryshe. Po, se e të rinjtë e kanë ndryshuar komplet. Kurse neve, babalarë tonë, gjyshe tonë, kanë qënë ndryshe. E sot, këto të rinjtë i bëjnë pak më ndryshe. Më moderne. Më moderne, e për pare bëjnë në përshpia, në përfshatë. Në të rigut që ndodhë që brenda ditës të keni edhe deri në tri dosë, mos i poja dini me bakshishe, se na shqiptarë kemi dëshirë me logo, gjash më pare. Këtu jo, në strug jo. Nuk jeni bakshishe. Çdo një bëj unë dasëm o thres juve dur në gjepa, pa bakshish, pa si farliku. Vetëm gratë si e kanë atë mentalitetin e duhe, qojnë nga një të mbërësirë bombonjerë, si e thomin e ato. Dhe të nuk ka bakshishe? Jo, jo, këtu jo. Që mirin e nuk ka shumë shpenzime? Nuk kemi si nga gostivajt e tovan. Përveç të zotit dasmës që sigurisht ka shpenzim në realizimin e një dasmë, a? Argjime ka, a ju që bon. A ju që bon. Dhe i sa mundet me shku një dasmë e kompletuar strugane? Mvaret, kush si e ka financë. Finanse. Kush dhe një argjon 10.000, dhe një 1.000, 2.000, po mvaret, mbas lekë. Jeni nga struga. A ju kemi strugane? Unë jam nga Shqipëria. Po, që kërkon në strug?
A, ja punoj në vendrin. Me vendrin? Në vendrin e Supa. Si e këta qunat e Strugës? Shumë të mirë, shumë të sjellë, shumë. Tregam si po kalen në Strugë, si duket? Shumë mirë Struga. Struga e po gradesi, jam shumë të mirë. Me mirë Struga apo Shqipëria? Se nuk e, nga cila pjesë e Shqipërisë? Po gradesi mban rekord në edhe Korsa mban rekord. Si po kalen në këtë sezon turistike? Mirë. Ju këto shit një produkte, apo jo? Po. Si po e sezona, shkon mirë, ka kërkesa? Mirë, ka. Ka kërkesa, bre që atë vesë njërë, tani jemi në regullë. Duke një shumë zonjë kështu, mirë e mbani vetën? Po, qatë bëjmë të si, do të mbajrë se bëjmë majtur. Nuk bëjtë ndryshë, a? Jo. Po të raj punë në barë dhe falem dhe që bisetë të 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 të